bauguri. Mirë se vini në kanalin ton. Unë jam Stacy. Elena jemi, Eleni edhe Jenny. Bashkë jemi Stacy, Eleni, Zulfo. Ose të ndryshme Means girl. Ose ndryshme means girl. Si jeni, shpresoj të jeni mirë. Atëherë na falni, po kemi munguar pak. Për sot u rikthyam këtu te kanali jona me një super video. Atëherë sot juve po shikoni këtë video ku do festojm ditëlindjen time, sepse siç e dini unë ditëlindjen e kam pas me 8 dhjetor, kam mbushur 16 vjeçe, ndërsa sot, është ditë shtuna, një javë mrapa gati, do e festoj me shokët e mi dhe shoqet e mia. E tani Eleni po rrugëllohet, un kam lar flokët, i kam nuk i kam shtrim me pjastër, do i maj kështu besoj. I kam tharë, pastaj do veshem, po do ju tregoj pastaj fustanin. E ndërse lini outfit of the day. Kam këtë bodin e Stradivarius edhe këtë gjinca Levis. Ndërsa Jenny pastaj do ju tregoj edhe outfitin e asaj. Por unë doja, t'ju tregoja do lapin tonë që kemi rrugulluar krejt. Kemi vetë krejt felpat. Këto ndërsa krejt kargo, tuta, krejt këto gjëra. Ndërsa këto leggings 80K. Pastaj, aty kemi vetë gjëra që e përdorim më pak, që nuk përdorim asnjëherë. Këto krejt gjinsa, të bardhe dhe gjinsa. Pastaj këto nga Zara. Edhe krejt gjupat. Këto kemi vetë krejt gjërat e tona. Këto kemi vetë krejt triket, pullover. Këto gjinsat e shkurtra për summer. Ndërsa këto gjërat për kravati. Tani janë kash pak sepse i kemi ndruar sot, si mund qikoni. Tek dollapi këto kemi krejt këto gjëra që besoj janë bukur si estetik, nuk di si thuhet. Këto krejt gjërat e roza, nuk di pse është ky, mbe. Këto gjërat jeshile të bardha me një top blu. Ndërsa këto krejt gjërat e zeza. Këto kemi krejt trika që neve mund përdorim për shkollë. Këto janë gjëra që nuk do ishim me vetë aty se pastaj u bën të deri këto, quindi jo. Këto kemi pijamët. Këto kemi gjëra për plazhin. Këto kemi krejt çantat, krejt kapuçet, kapele, doreza, krejt këto gjëra. Ndërsa tek dollapi tjetër këto afër, kemi krejt gjërat portokall, krejt gjërat jeans, kemi një top, dy funat edhe një top tjetër, gjërat roza, gjërat jeshile edhe yellow. Këto kemi disa gjëra që janë bukur siç u thash përpara. Këto kemi fustanet. Ky është fustani për sonte. Ndërsa ty kemi krejt gjërat që neve nuk përdorim, edhe Lzdina kam i vetë. Përshëndetje. Jam pak entuziasme, sepse jam shumë e lodhur, kam baruar tani nga i gjysore. Kemi rrugulluar krejt, atëherë kemi pastru, kam rrugullu rrobat, kam vrej lavatriçen, por ka ardha jo gjithmonë ajo gruaja na rrugulloi krejt vendin këtu përpara. Tu e tani do t'ju tregoj, nuk e di se sa ju ka filmuar Stacy ose Eleni. Këtu tavolina ime thojve nuk është më,
e kemi spostuar, e kam çuar nga dhoma tjetër. Kështu që këtu është krejt vendi bosh, siç e shikoni, edhe dadadadan, ka bërë një punë fantastike. Uroj që këtë ime të bëhet 100 vjeçe, dua më shumë e kam jetën time. Edhe i them që të bëj shumë bravo. Edhe të t'ju tregoj tani. 1 2 3 Ja. Është fantastike. Shikojeni. Ka bërë një punë aq të bukur, aq të rregullt, saqë ju nuk e keni idenë. Më pëlqen shumë. I lumshin duart. Ka bërë shumë shumë punë bukur. Stisi tani po bën tauletin, po bën make-up edhe po rregullohet. Unë tani po sistemoja këto tavolinën, po rregulloje që këto gjëra që do hajnë fëmijë. Fëmijët, këto janë rritë tani, po për ne mamat gjithmonë fëmijën. Edhe po i rregulloje pak. Do shifim pastaj. Atëherë situata është këtu, është kështu. Këto po bëjnë make-up. Make-up thua? Make-up. Make-up. Shumë i lehtë. Shumë i lehtë. Edhe tani jemi gati. Stacy tani po veshët edhe po rrugëve të pake. Po bën edhe Stacy make-up. Gjeni edhe akoma s'ka mbaruar. Edhe jemi gati. Andi kompjuterës. Tani jemi të marrë gjërat e kasën, kompjuter për muzike edhe dritat e kanezë. Edhe kanë ardhë disa shoka e të rrëtë të dhe tjera të. Por tani, këtë të. Uno, due, tre. Allora, facciamo così, che tu mi riprendi e facciamo vedere il mio outfit. Atëherë, tani të rrëtë goj outfit for my birthday. Shikoni si është? Ok, mosna. Kam beshë të tërë. E këtë, të stani që kam lejtë ma bashkë mjëve, po jë kam prëmuar me një setë. Që që e ime mushtën? Që është kjo? Ti reshë, për ti kjami? Emily. Edhe që që e ime mushtën, shkojmë në shkollë bashkë. Edhe kanë ardhë shumë po shumë po shumë shokë. Edhe që që pasaj du i tërgoj për shto gjohë. Atere, sa më përmën pizza? Tani erdi edhe zio Elbi që do e takojmë. Situata është kjo. Si po shkon Gjeni? Torta kur dhe hapim? Sa është ora? Tregoj pak ore? 22 e 20 minuta. Sa e bukur? Kataleja? Ku dhe fikë? A tje du të fikësh këta volinë në të? Një për torta. Dhe i hapë gjithve këta? Apo dhe? Aqë. Tanti auguri a te, tanti auguri a te. Elvis, mi dai un attimo il tuo telefono? Sì, fai tu. Amo, prendi un altro. Jenny, porti un altro, zio, per favore. Vai. Chi devo guardare? Gjithë shifi, ha? Ok, grazie. Ok, grazie. Ah, va bene, dai, basta. Spider-Man?
Devo stessi più auguri. Cucciola. Cucciola, non piangi. Cucciola. No, può rimanere tutto, non si toglie. Puzza molto forte, puzza forte, forte. No, non c'è più spazio qua. Scaccia se la vera. Questa è buona, la metto con piede. La presa è tutto qua, no? Basta! Ok. Hai de spit. Vedi mona alma e dice. Sono Jenny. È da mamma. È da mamma. Ok. Ti ha preso un tane? No. Ok. Vieni più una. One eternity.
eternity later. Mirë mëngjesit të gjithëve. Atëherë, kjo është dita mbrapa. E unë dhurata do ju tregoj në këtë video, sepse dhuratat nuk janë shumë, sepse u kanë, si më thonë, u kanë bëjt bashkë dhe kanë bërë një dhuratë krej bashkë. Atëherë fillojmë. Në tanë ora është 12:36 minuta, ne vë kemi zgjuar nga pak. Atëherë fillojmë nga kjo, nga Victoria's Secret, edhe më kanë dhuruar, besoj, dy shokë, nuk e di, pse nuk kanë shkruajtur emrat. E një perfume me glitter, shikoni sa i bukur si është, ka një aromë shumë shumë e mirë. Dhe ngelin krej glitter tek trupi, më pëlqen shumë, edhe era është edhe fort, shumë e mirë. Pastaj tre shoqje, më kanë dhuruar nga Orofino një pal vathë, se këto janë vërtet shumë shumë të bukra, mua më pëlqen shumë. Sigurisht nuk jam vathë për çdo ditë, por jam vathë mi vetë kur qendosh, ta kur dalin në darket me mami dhe babi, edhe më pëlqejnë shumë. Pastaj shoqja ime e ngushtë më ka këtë kjo kutia. Kemi një parfum, se është La Vie est Belle, La Vie est Belle. Është me vërtet shumë i mirë, edhe ka pas përdorur mami para disa vitesh, sepse tani mami përdor Montale edhe nuk ja hesh asnjë. Po para disa vitesh ka pas përdorur këtë. Ishte edhe thumra tani në këtë moment. Okej. Edhe më ka dhuruar një gjë pak, si më thonë, kotë, më tha, më dhuru një gjë pak crazy, nuk di si më thonë në shqipë. Edhe është ky, është super super bukur, që e më pëlqenë, është shumë e butë. Pastaj më ka dhuruar një hoodie, më thonë të drejtë nuk di nga ku e kanë morë, 24 colors. Edhe është të kështu, ngjyrë kafe, pak e shkurtër, po është shumë mirë. Ka edhe erën e mirë, sepse mëron kur e kam provuar, kishte erën e Victoria's Secret, edhe është super super e mirë. Edhe këta ma kam pruar krejt grupi jonë, që ju kemi thonë që dalim nga shumë kohë. Pastaj më kam dhuruar këto, edhe këtë, se është super e bukur, dhurat e më preferuar. Edhe kemi këtu mbrenda një varse, e shikoni, po, një varse me dy pal vathë që i kam bejtë, tani do ju tregoj. Atëherë ky është vathi me zemër, edhe më pëlqen shumë. Edhe pastaj babetezët lek. Nona, ku është dhurata e nonës? Besoj aty, pse e kam hapur bashkë me juve, ose nuk e di. Dhurata e nonës nuk e gjej, por besoj që e kisha hap në live në TikTok, por nuk di ku e ka vejt mami, pastaj do e pyse, edhe ajo e nonës është një varse. Asë gjë tjetër, si që thash tezët lekë, pastaj ka ardhe dhe Dajelvi, ka ardhe nona me Gjyshin, teze Alma me Katalen, pastaj hiken. U kam argëtuar me vërtet shumë, besoj më shumë se vitin që kaloi. Me vërte, ju dua shumë, juve dua shumë mamin dhe babin, se me kam plëcuar edhe këtë vit shefit. Falim derit mamin dhe babin, ju dua shumë. Edhe, atë gjo. Atere, kemi menuar me mbyth këtë vlog edhe me nis një vlog tjetër. Tani unë do editoj këtë video dhe pas të do rrim pak me gjej me gjojeni, sepse edhe pak kor pas taj do nise edhe do të qkojnë tek shpjave, sepse nesër kemi shkollë. Edhe pas taj do bëm tjetyra, sepse nesër kemi në shkollë. Të bëjnë shumë gjëra, edhe do shkërë në shtëpi e gjeni me Joelin. Falim dhe keni shikuar këtë video dhere në këtë pik, po ju këtë pëlqyra pse jo, bëjnë një like, edhe një subscribe, një follow në Instagram edhe në TikTok. Keni linkun poshtë e infoboxi, neve ju duam shumë, ju puthim, falim dhe për krejt urimet, për krejt storit, për krejt tag që juve në bëni në Instagram, ju duam shumë, neve të shifemi këtë martë. Bye! Bye!